A do të ketë debat televiziv të kandidatëve për president në garën zgjedhore për shef të shtetit, i pari që dërgoi ftesë është presidenti aktual Stevo Pendarovski, i cili i thiri kandidatët të tjerë në siç theksoi dy master debate, njëri në fillim, ndërsa debati i dytë të mbahet në fund të fushatës zgjedhore. Dërguan pyetje deri te shtabi zgjedhor i Pendarovskit, nëse dikush e ka pranuar ftesën për debat deri më tani. Na u përgjigjen se ende po zhvillohen kontaktet dhe dakordimet me kandidatët tjerë në lidhje me mbajtjen e debatit. Për momentin kemi kontakte fillestare dhe mirëkuptim për idenë dhe presim që së shpeti të kemi konfirmim final. Për këtë debat nga shtabi kandidatë Siljanovska Dafkova na than se qëndrimin final do ta sjellin pas mbajtjes së koordinimit të SN-s, ku do të marrin pjesë përfaqësues të shtabeve të gjitha kandidatëve. Megjithatë, thon se debati i formatit të tyre me të 7 kandidatët nuk është i mirë dhe se disa kandidat nuk duhet të marrin pjesë, pa theksuar se për cilët kandidat e kanë fjalën. Në koordinim do të bisedohet për të gjithë çështje dhe do të shqyrtojmë të gjithë aspektet e mbajtjes së debatit të tillë. Kemi për dhe kundër rreth pranimit të këtij debati. Ekzistojnë disa dilema të caktuara nëse është mirë që të mbahet debat me të gjithë 7 kandidatët për një herë, për shkak se kjo është shumë. Për rrethin e dytë nuk do të jetë problem. Kemi mendime se disa kandidat nuk duhet të marrin pjesë në debat, për shkak se do të ulin nivelin me ofendimet e tyre dhe nivelin e ulet të komunikimit. Ndërsa ftesë për diskutim të përbashkët deri te 6 kandidatët e tjerë për president dërgoi edhe Arben Taravari, edhe atë për nesër në orën 12. Disave dhe personalisht u ka dërguar porosi, por thot se përgjigje ka marrë vetëm nga Pendarovski, i cili ka thënë se nuk mund të marrë pjesë në debate para se të filloj fushata zgjedhore, për shkak se ai ende po e kryen funksionin e presidentit. Deri tash përgjigje ka marrë vetëm prej zotit Pendarovski, me cilin u takova para praktisht këtu para gjysëmore, i cili më tha se nuk ka të drejt para se me fillu fushata të merë në për debate, sepse e kryen obligimin e prezidentit të shtetit, kur të filloj e fushata është i gatshëm që të bëjmë debate, sepse ka plot gjëra të cilët ju interesojnë qytetarve dhe për të cilët problematika është mirë që të diskutojmë së bashku. Asnjëri tjetër nuk është përgjigjur fatkeqësisht. Për atë, nëse do ta pranojnë ftesën për debat, dërguan pyetje edhe të disa nga kandidatët e tjerë për president. Kandidati i Znam Maksim Dimitrievski na u përgjigj se me kënaqësi do të merrte pjesë.